me gurë si Lorenz, merem gati 20 vjetë, ndërsa me këto punime, kam këtu, kam gati 2 vjetë. Si për të zgjuan që i ka të endrën e madhe që kam pasur dikur, pavarësisht se rjedha e punës mori ndryshe, punimet vare nga klienti. Preferohen në buste, preferohen portrete, preferohen gurë të gëdhëndur të tjeshtë, që vendosen në dyer, vendosen në një bënd me rëthuar nga lule. Kërkesa me që diqme janë këto, kokat e ndashi që vendosen në shpira. Ka qënë tradita që janë vendosur në për kamaret, u themi neve, harqet. Tjetër, për shumë, këj punimi këtu mund të vendoset në një qezëm, bi një qezëm, ose mund të vendoset bi një derë. Variojnë në pas të përmasa. Përmasat minimale mund të arrinë deri në 150 euro dhe pasaj me radhë. Faktikisht mua më pëlqen bustet. Është fakt si gjëja më e vështirë që mund të krijojë një artist.